Miqtë të vështatës, mirë se vini në programin Doktori në Familje. Takohemi sërish të javë për të trajtuar një tjetër temë të rëndësishme për shëndetin tuaj. Unë jam Luljeta Dimushi dhe kam kënaqësinë t'ju shoqëroj për gjatë minutazhit në vazhdim. Sot në studion ton nuk do të mungonte specialisti. Jemi bashkë me doktoreshën Ajada Gjylametin, mjeke mikrobiologe në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, si dhe mjeke, pranë qendrës së saj diagnostike alfa. Në programin e sotëm do të flasim për streptokokun e fytit. Përshëndetje, doktoresha. Përshëndetje. Mirë se vini në studion tonë. Mirë se ju gjej. Do flasim për një temë që është mjaft e rëndësishme, siç është streptokoku. Mund na thoni, ç'është streptokoku i fytit? Atëherë, streptokoku i fytit është një infeksion bakterial që shkaktohet nga një bakter që njihet me emrin streptokok dhe prek kryesisht tonsilat, të cilat në gjuhën popullore njihen dhe me emrin bajamet, si dhe murin e pasëm të farinksit. Pra muri i pasëm i farinksit është ai që ne kur hapim gojën, ekspozojmë gojën, në fund të kavitetit të gojës shohim farinksin. Në njerë mund të preki dhe infekcioni mund të zbresit dhe pak më poshtë mund të preki dhe larynxin. Është një infekcion që takohet shpesh, kryesisht në moshat e vogla tek fëmijët. Kryesisht grup mosha më frekuente që preket nga ky infeksion është nga 3 vjeç deri në 14 vjeç. Do të thonë shumë herët. Po. Mund të themi që ka një përqindja në këtë grup moshë është rreth 36%. Pra 36% e infeksioneve të fytit në këtë periudhë kanë lidhje me streptokokun e fytit. Megjithatë, mund të themi që streptokoku nuk prek vetëm këtë grup moshë, por prek edhe adultët prek edhe të rriturit. Cilët janë faktorët që ndikojnë në shfaqjen e këtij infeksioni? Atëherë janë një sër faktorësh që ndikojnë në shfaqjen e këtij infeksioni. Në radh të parë përmendim jetën kolektive. Infeksioni është shumë i shpeshtë në kolektivat e fëmijëve, në kopshte, në qerdhe. Jeta kolektive ndikon shumë në përapjen e infeksionit nga njëri tek tjetri, sepse dhe rruga e përapjes së këtij infeksioni është kontakti i ngushtë nëpërmjet rrugës përkloajrore, pra nga njëri tek tjetri, po kështu edhe jeta kolektive në shpinë, në familje, në familje, përdorimi i enëve të kuzhinës të përbashkëta, janë një faktor për përapjen e këtij infeksioni. Gjithashtu, faktor tjetër është edhe klima e ftohtë. Infeksioni favorizohet në periudhën e ftohtë të vitit. Zakonisht periudha karakteristike që infeksioni është më frekuent është vjeshta dhe fillimi i pranverës. Pastaj me rritjen e temperaturave në stinën e verës, infeksionet bëhen më të ralla. Cilat janë shenjat klinike që manifeston një pacient dhe bën të mundur që të dyshohet që mbart këtë lloj infeksioni? Atëherë shenja kryesore klinike është shqetësimi në fyt që kanë pacientët. Është një dhimbje, është një dhimbje fytit, është një temperaturë e cila e kalon temperaturën 38 gradë, vështirësi në gëlltitje, shpeshherë këta pacient kanë limfonodula në regionin e qafës, kanë tonsilat të zmadhuara, kanë dhimbje të kokës, shpeshherë dhimbje barku, mungesë oreksi. Pra, pak a shumë ky është kuadri klinik i një infeksioni të streptokokut. Por jo gjithmonë një kuadër i tillë klinik ne na bën të dyshojmë për një infeksion nga streptokoku.
Ka infeksionet të tjera, të cilat japin një klinik të njëjtë me një infekcion nga streptokoku. Kështu mund përmendim infeksionet virale, mund përmendim mononukleozën, mund përmendim difterin, mund të përmendim dhe shumë patologji të tjera të cilat nuk kanë lidhje me infeksionet, siç mund të jenë absceset perotonsilare, mund të jenë tiroiditet dhe shumë patologji të tjera. Paska goxha. Desha të them, juve mjaftojni vetëm me shenjat klinike të pacientit apo ka nevojë për ndonjë testet të tjera diagnostike për të konfirmuar që pacienti mbart këtë lloj infeksioni? Atëherë, në shenjat klinike asnjëherë nuk janë të mjaftueshme që ne të vendosim një diagnozë që kemi të bëjmë me një infeksion streptokokësik, sepse siç e përmenda edhe pak më lart, edhe një infeksion viral mund të japë një kuadër të njëjtë si një infeksion bakterial. Madje shpeshherë, pra dhe në ekzaminimin fizik që bën mjeku pediatër ose mjeku i familjes, mund të vërë tonsila të zmadhuara, të skuqura, me eksudat purulent, dhe klinikisht nuk mund të themi dot që është një infeksion bakterial apo është një infeksion viral. Në këto kushte është shumë e domosdoshme që të bëhet një test laboratorik i cili do të konfirmojë diagnozën. Pra, do të vendosë nëse kemi të bëjmë me një infeksion bakterial apo me një problem tjetër. Çfarë duhet të ketë parasysh pacienti përpara se të kryejë këtë test dhe kush duhet ta orientojë për këto këshilla? Atëherë, në pikë së pari, pacienti duhet të këshillohet nga mjeku pediatër ose nga mjeku i familjes për mënyrën e kryerjes të këtij testi. Është shumë e rëndësishme që ky test të kryhet para fillimit të terapisë me antibiotik. Pra, mjeku i familjes ose pediatër kur konsiston, pra shef që ka të bëjë me një infeksion, pra dyshohet për një infeksion bakterial, atëherë nuk duhet i filloj direkt antibiotik pacientit, duhet i këshilloj kryerjen e këtij testi, duke i dhënë edhe këshillat për mënyrën se si do të kryhet testi. Këto këshilla janë, testi duhet kryhet në mëngjes, pra është koha e duhur, në mëngjes, esëll, pa bërë tualetin e gojës. Sepse në përmjet analizës... Në më pa largojen. Pa largojen. Dhëmbët. Po. Sepse në përmjet analizës ose testit që ne bëjmë, bëhet një vlerësim sasior i baktereve të streptokokut, dhe kjo është shumë e rëndësishme pastaj kur ne bëjmë interpretimin e analizës për të ndarë ose për të diferencuar pacientët të cilët janë të infektuar nga ata të cilët e bartin streptokokun në fytyn e tyre. Pra, është shumë e rëndësishme që pacienti të jetë në mëngjes esëll dhe pa larë gojën. Një moment tjetër i rëndësishëm është edhe mënyra e marrjes së materialit. Materiali rekomandohet të merret nga persona që janë të specializuar, që janë të aftë për ta marrë, sepse sa më mirë që të merret materiali, atëherë aq më të sigurt jemi ne tek analiza, që do japim. Procedura është shumë e thjeshtë, nuk është invazive, nuk ka dhimbje, aplikohet me një tampon steril mbi sipërfaqen e tonsilave. Dhe në murin e pasëm të faringsit, është shumë e rëndësishme që të mos merret materiali në gjuhë dhe në mukozën e gojës, sepse nuk ka vlerë, nuk është materiali i duhur për të bërë testin. Dhe mbasi merret materiali në këtë mënyrë, bëhet testi që është mbjellja e fytit. Pra, kultura e fytit është metoda e artë, standardi i artë për të diagnostikuar një streptokok të fytit. Testi ka një ndjeshmëri shumë të lartë, rreth 90%, ka një specificitet rreth 99%, por këto rezultate ne i arrim vetëm nëse do të kemi parasysh pikërisht ato që tham pak më lart, pra që pacienti mos ketë marr antibiotik, që të merret materiali ashtu siç duhet, në mënyrë që të kemi rezultatin e pritshëm. Po nëse pacienti ka marr antibiotik, si do të këshillohet në këtë rast? Atëherë, nëse pacienti ka marr antibiotik,
nuk mund të bëhet dot një mbjellje e fytit, sepse në këtë rast do të merrni një rezultat false negativ. Pra, ai pacienti e ka infeksionin në fyt dhe antibiotiku që ai është duke marr e frenon mikrobin dhe ne nuk marrim dot një rezultat pozitiv. Në rastet kur pacienti është duke u trajtuar me antibiotik dhe shifet që shenjat e tij klinike nuk po shkojnë mirë, pra ai vazhdon përsëri me ato shqetësimet e fytit dhe në qoftë se gjendja e tij shëndetësore e lejon që ne mund të ndërpresim antibiotikun, atëherë ndërpritet antibiotiku për 24 orë, maksimumi 48 orë, bëhet një mbjellje e fytit dhe më pas shikohet në varësi të rezultateve të analizës mënyra se si do trajtohet pacienti. Atëherë do dim çfarë shohim në lexojmë në një përshkrim të kësaj analize. Atëherë në një përgjigje të kulturës së fytit, ne duhet të përshkruajmë patjetër, pra mjeku specialist mikrobiolog duhet të përshkruajë patjetër emrin e bakterit që është izoluar, që në rastin tonë është streptokoku beta hemolitik. Krahas emrit të streptokoku duhet të përcaktohet patjetër dhe grupi i streptokokut. Sepse në varësi të grupit të streptokokut gjykohet edhe për llojin e bakterit që ka shkaktuar infeksionin, se sa patogen është ai, se sa agresiv është ai ndaj ndaj infeksionit. Kështu që do të përcaktohet patjetër dhe grupi i streptokokut, si dhe ngarkesa me baktere. Pra ngarkesa e kulturës duhet të përcaktohet patjetër, sepse kjo e informon mjekun për shkallën e infeksionit, e informon mjekun për të bërë një diferencë nëse pacienti është infektuar apo është bartës. Pra bëhet fjalë gjithmonë për ata persona të cilët e bartin streptokokun në fytyn e tyre dhe për këta persona përhapës të infeksion. Për këta persona ky streptokok nuk përbën asnjë problem, por njëkohësisht rrezikon të tjerët. Ai është burim infeksioni për personat e tjerë. Për sa kohë merret përgjigja e testit të fytit? Atëherë, për të marrë një rezultat të sakt, mjafton një kohë 18 deri në 24 orë. Po mirë, nuk ka ndonjë test më të shpejtë për një përgjigje më të shpejtë? Atëherë, ekziston një test më i shpejtë, që është testi që përcakton antigjenin në fyt, pra zbulon direkt nëse në atë në materialin që ne marrim nga tonsilat dhe farinksi është që pranishëm bakteri streptokokut. Por në rastet kur ky test del negativ, nuk kemi shumë të sigurt që rezultati është i tillë, sepse shpeshherë këto testet e përcaktimit të antigjenit realizohen më tepër në klinikat në shërbimet pediatrike tek mjeku i familjes, në momentin kur pacienti paraqitet për të bërë një vizit, një ekzaminim për shkak të shenjave të tij klinike dhe mjeku pediatër ose mjeku i familjes mund të aplikoj testin direkt tek pacienti, por ne thamë që për të patur një analist të sakt, për të marrë një rezultat të sakt, duhet që pacienti të jetë në një moment të caktuar të ditës, duhet të jetë në mëngjes e esëll. Pacienti mund të paraqitet në klinik në orare të ndryshme të ditës, para dite, mbas dite, kështu që duke bërë testin mund të marrë një rezultat false pozitiv. Kështu që është e rëndësishme që kur rezultati del i testit të antigjenit të streptokokut del negativ, duhet patjetër që të bëhet testi i streptokokut me mbjellje. Atëherë u themi pacientëve të presin 24 orë. Po, pacienti, pra situata në rastin e infeksionit të fytit e lejon pacientin që të presi 24 orë përpara se të fillojë trajtimin me antibiotik. Testi është shumë i rëndësishëm të kryhet sepse përqindja më e madhe e infeksioneve të fytit janë nga infeksionet virale dhe shqetësimet e tjera të fytit që nuk lidhen me streptokokun. Kështu që pacienti duhet diagnostikohet patjetër
me një streptokok diferenciale në mënyrë që të bëj mjekimin trajtimin si siç duhet, pra nuk duhet që të bëhet një mjekim i cunguar pastaj 5 ditë deri në 7 ditë nëse është si infeksion streptokok stila që themi. Doktoresh Najadën e gjeni pranë qendrës së saj diagnostike Alfa, e cila ndodhet në kryqëzimin e rrugës së Dibrës me rrugën Riza Cerova, pallati 132, me numër kontakti 042 450016. Në këtë qendër i kryeni më së miri këto analiza. Motoja e së cilës është: çdo pacient beson tek më e mira. Vendi dur është këtu. Shkëputemi për pak hapësirë publicitare dhe kthehemi sërish në studio. Na ndiqni. Sa po folëm për streptokokun e fytit, për shenjat klinike që paraqet një pacient me këtë infeksion, si dhe për mënyrën e diagnostikimit të infeksionit. Në rastin kur pacienti identifikohet me këtë infeksion, cili është mjekimi që ai duhet të marrë dhe ku duhet të drejtohet për ta marrë këtë mjekim? Atëherë pacienti në momentin që merr në përgjigjen nga laboratori, në fletën e përgjigjes së bashku me rezultatin e mikrobit të izoluar, do të përshkruhet dhe antibiograma, pra është matur në kushte laboratorike në këtë mënyrë ndjeshmëria e mikrobit ndaj antibiotikëve. Pra në laborator përcaktohet një sër antibiotikësh, të cilët janë të ndjeshëm ose rezistent ndaj mikrobit që ne kemi izoluar. Vendimin pastaj se çfarë antibiotiku do marri pacienti, se sa kohë do ta marri këtë antibiotik, e përcakton mjeku specialist, që mund të jetë mjeku pediatër ose mjeku i familjes. Megjithatë, unë do të thoja, në rastin e një infeksioni nga streptokoku, mjekimi i zgjedhur ose i përzgjedhur është mbetet ende antibiotiku i grupit të penicilinës. Dhe për pacientët që kanë alergji ndaj antibiotikëve të këtij grupi, mund të referohet antibiotikët eritromicina dhe azitromicina. Duhet të ketë parasysh jo vetëm zgjedhja antibiotikut të duhur në trajtimin e një infeksioni streptokoksik, por shumë e rëndësishme dhe kohëzgjatja e përdorimit të këtij antibiotiku, në mënyrë që nëpërmjet këtij trajtimi të bëhet një mjekim çrënjosës i streptokokut të fytit. Prandaj këshillohet që trajtimi me antibiotik të mos bëhet më pak se 10 ditë, sepse shpeshherë pacientët marrin mjekim për një kohë të shkurtër, 5 ditë. 5 deri në 7 ditë, pra ndërpresin më njëherë antibiotikun mbasi kanë kaluar shenjat e tyre klinike. Ku qëndron rëndësia e diagnostikimit të këtij infeksioni? Atëherë, ky infeksion është shumë e rëndësishme të diagnostikohet, sepse jo thjesht për të kaluar ato shenjat klinike që pacienti ka, të shqetësimin, dhimbjen e fytit dhe shenjat e tjera që ne i përshkruam më lart, por është shumë e rëndësishme që nëpërmjet të diagnostikimit të bëhet një trajtim sa më efikas në mënyrë që ne të parandalojmë komplikacionet që jep streptokoku i fytit. Këto komplikacione mund të jenë komplikacione të thjeshta, lokale, mund të jetë një shfaqje e një infeksioni të veshit të mesëm, mund të jetë një sinozit, mund të jetë një abses peritonsilar, por krahas këtyre infeksioneve, që janë infeksione më të thjeshta, komplikacione të thjeshta, në qoftë se nuk trajtohet siç duhet një infeksion streptokoksik, ai mund të japë komplikacione madhore, të cilat e rrezikojnë seriozisht jetën e pacientit. Cilat janë komplikacionet më serioze që mund të na shfaqë një pacient që mbart këtë infeksion? Atëherë, disa komplikacione serioze janë prekja e veshkave, që shoqërohet me një infeksion që njihet me emrin glomerulonefriti akut. Dhe një komplikacion tjetër madhor është edhe ethja aromatizmale, e cila shoqërohet me prekje të artikulacioneve, me prekje dhe dëmtim të zemrës. Këto janë komplikacione shumë serioze,
dhe mund të invalidizojnë pacientin në qovë se nuk meren masat në kohën e dur për trajtimin e ti. Pra dhe mund të rezikojnë seriozisht jetën e pacientit. Prandaj është mjaft e rëndësishme. Prandaj është e rëndësishme diagnostikimi i infeksionit. Pra, jo thjesht kurimi i mirë i tij dhe diagnostikimi dhe trajtimi i tij sipas procedurave standarde, sipas protokolleve standarde. Pikërisht, pra jo vetëm për të kaluar pacienti atë shqetësimin që ka në fyt, dhimbjen e fytit, por pikërisht për të parandaluar komplikacionet. A ka ndonjë test tjetër që duhet i kryet pacientit në rastet kur ai ka komplikacione? Po, është një test që bëhet nëpërmjet gjakut, quhet testi i antistreptolizinës, pra matet titri antistreptolizinës, dhe në rastet kur ky titër del pozitiv, atëherë pacienti duhet të ndiqet në dinamik. Mund të themi që bërja vetëm një herë e këtij testi nuk ka asnjë vlerë kur ajo del pozitive, është vetëm një vlerë orientuese për mjekun, por ne nuk e gjykojmë dot në këtë moment se duhet të ripërsëritë. Nuk e gjykojmë dot në këtë moment situatën, duhet patjetër që pacienti ta përsërisë matjen e titrit antistreptolizinave në intervale kohore mbas 10 ditësh ose 2 javësh dhe vlerësohet pastaj nëse vjet re një tendencë në rritje e titrit antistreptolizinës. Në qovë se vlera fillon duke u rritur, atëherë mjeku specialist duhet bëjë ekzaminimet të tjera, shtes, plotësuese, për të gjykuar tamam situatën e pacientit, nëse pacienti ka bërë një komplikacion nga streptokoku i fytit apo jo. Deri në sa herë mund të ripërsëritet ky test? Për të marrë një përgjigje, domethënë të saktë. Në varësi të vlerës, nëse vlera, pra nëse ne masim një test të antistreptolizinës dhe rezultati është tek 200 për shembull, që është rezultati vlera normale, atëherë nëse në matjen tjetër është 400, matja tjetër 600 dhe kështu me radhë, atëherë në këtë rast duhet të gjykohet seriozisht, pra duhet të merret seriozisht me pacientin, duke bërë ekzaminime plotësuese, duke bërë analizat për të parë funksionin e veshkave, për të parë funksionin kardiak, po kështu dhe ekzaminimi artikulacioneve. Kjo gjë bëhet nga mjeku specialist gjithmonë. Kuptohet. Si mund ta parandalojmë këtë infeksion? Atëherë, shpeshherë është më lehtë të parandalosh infeksionin se sa ta mjekosh infeksionin. Parandalimi i infeksionit duhet fillojë që në fillim me në familje, duhet një ndërgjegjësim rreth parë prindërve ose dhe i personave adult që janë me këtë infeksion, që në momentin që ato janë me infeksionin e streptokokut të fytit, duhet të rinë në ambientet e shtëpisë. Për mos përhapur sëmundjen. Duhet që të vetë izolohen deri në momentin kur ato nuk kanë filluar antibiotik. Në mënyrë që të parandalohet infeksionit, prapja infeksionit tek të tjerët. Këshillohet që fëmijët mund të vazhdojnë jetën kolektive dhe të rriturit mund të vazhdojnë aktivitetin në punë, vetëm në qoftë se kanë marrë 24 orë antibiotik, pra 24 deri në 48 orë antibiotik. Pra, kjo është rregulli kryesor dhe në rast të parë duhet pra një ndërgjegjësim në tek prindrit që të mos i çojnë, mos i çojnë kalamajt, mos në përkofshin çerdhe dhe çerdhe sepse të përhapur epidemi. Përbëjnë burim infeksioni për të tjerët, fëmijët mund të kalojnë infeksionin me mjekimi që do marrin, do shkojnë për sëri, do kthehen në ambjentet e shkollës të kopshit dhe mund të reinfektohen për sëri mbas një periudhe kohë. Gjithashtu një mas tjetër parandaluese është edhe përdorimi i shpesht i furçave të dhëmbëve. Është shumë e rëndësishme që më njëherë mbas mbarimit mjekimit me antibiotik, duhet të ndrojmë furçën, pra të mos përdorim të njëjtën furçë dhëmbësh që kemi përdorur në momentin që ishim me infeksion, po. Dhe duhet që këto furçat dhëmbëve dhe enat e kuzhinës të jenë personale, të mos pra higjiena është mjaft e rëndësishme në parandalimin. Është shumë e rëndësishme.
Gjithashtu, unë do thoja një masë tjetër parandaluese. Nëse do kemi parasysh pacientët të cilët bëjnë infeksione të përsëritura, pra e kalojnë një herë infeksionin dhe mbas një periudhë kohë reinfektohen përsëri nga streptokoku i fytit. Duhet që të bëhet një analizë që cili është shkaku i përsëritjes së këtij infeksioni. Në qoftë se ne pacientin e kemi trajtuar, si, e kemi diagnostikuar dhe trajtuar si që duhet me antibiotikun e duhur, atëre duhet të dyshojmë që mund tjetë një burim infekcioni brënda familjes, në rethin e ngusht personal. Nënat e fëmija, po, fëmijat e nëna. Kështu që shumë e rëndësishme që të bëhet në këtë rast një për të parandaluar një infeksion tjetër të mundshëm. Edhe tek bashkëshortët. Po. Për të parandaluar një infeksion tjetër të mundshëm është e rëndësishme që të bëhet edhe një check-up, një kontroll për personat e afërm të kontaktit. Në qoftë se ato rezultojnë sepse një pjesë e personave, pra rreth gati 5% e popullsisë është bartëse e streptokokut, kështu që ata shërbejnë gjithmonë si një burim infeksioni për personat e afër. Prandaj, kontrolli dhe i personave të familjes ose i personave të kontaktit të ngushtë është shumë e rëndësishëm për të parandaluar një infeksion të mundshëm. Doktoresha, kemi arritur në fund të bisedës tonë për sot. A mund të jepni një mesazh të shikuesve tanë? Po, pa tjetër, unë do të gatësmoja të gjithë të lëshikuesit që në rastin e një shqetësimi të fytit të mos drejtohen me vrap tek farmacia për të filluar ose tek mjekimi direkt me antibiotik, por të mos e neglizhojnë bërjen e një kulture të fytit ose të një testit të streptokokut të fytit, sepse nëpërmjet diagnostikimit të duhur, ato do marrin trajtimin e duhur në mënyrë që të bëhet një trajtim çrënjosës i streptokokut të fytit për të parandaluar komplikacionet madhore të tij. Faleminderit shumë që ndatë këtë komene, jeni sërish e ftuar në studion tonë. Faleminderit juve. Shpresoj që të gjitha informacionet të kenë bletur për teleshikuesit tanë. Faleminderit. Sot në studio kishim të ftuar doktoresh Najadën, mjeke mikrobiologe pranë Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, si dhe mjeke mikrobiologe pranë Qendrës së saj Diagnostike Alfa, e cila ndodhet në kryqëzimin e rrugës Riza Acerova me rrugën e Dibrës, pallati 132. Të nderuar teleshikues, arritëm në fund të minutazhit për sot. Do të rishihemi sërish ditën e njëjtë në orën 18:30. Deri atëherë, miru pafshim.